Fakir, ju do të gatuani darkë për të ftuarin special të kryefermerit, e cila është Alba. Nëse darka shkon ashtu siç duhet dhe kryefermeri dhe e ftuara e kryefermerit e vlerëson me pikë maksimale, ju mund të dilni nga Fakiri sonte. Hiqe Nur se asnjë gjë s'ka bë. O qa unë. Hiç. Pastaj fillojnë e përdorin. Atë të do filloj ta përdori për shembull Big Basta, Ylli, e shikoni shërbyet asaj për dalë nga Fakiri bla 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 bla. O Big Basta fol Big Basta se e nise bra vrullshëm, foli çik. Unë do i shërbej Big Mama. Ja, aty ke thy rregullat, je unë jam në rregull me misionin. Çfarë rregullash kam thyer? O zemra çfarë po flisni kot pa lidhje se ju s'dini asgjë. Lëmë çik zemra, më lyrin çik mua, bjere. Big Mama dhe sikur të jetë kjo nuk jo, ka. Jo këtë, atë tjetrën, se vure një tjetër më para ti. Këtë, no. Se kujton, kujton, mos më përdor mua dhunë psikologjike, kështu më. Pastaj ça me bu? Nuk ka ajo, po kjo apo ka? Kesi? Ua? Ajo i ilaçit. Ua? O idiot, po mos e je ço dëm. Bo, bo, ë. Për duart apo për surrat? O debil. Po ku do shikohem unë tash? Për surratin hape me dorë, se nuk ka ndonjë shkencë. Kështu ja? A. Kaq? E poshtë llapave të syrit? Në dhe këtë sa të na thahet kjo. Ua, shumë keq. E hapa, ja. E hapa. Mirë, flej gjumë, hajnë, kape këto. Ah, flej gjumë. Se e bërë shumë i bezdisur. E bërë i bezdisur unë? Po. Unë jam bërë i bezdisur? Po. Je, nuk e tërheq këtë llaf që the. E tërheq apo jo? Po, ku e le këto? Veç kaq më thuj, e tërheq apo jo? Ku e le këto? Nuk e tërheq. Ti mendon që jam bërë i bezdisur unë? Ti jo. Ku e le këto? Po pse gënjen? Ti më the mua që parë që bëra Andrea shumë e bezdisur si Jo, je tu gënjy. Si jam tu gënjy? Ku e le këto pikat? Nuk e di. Kam ta dish ma të mirë ma mund del, pa hajt s'ka gja. Ku është jasteku im? Mirë më këtu jastekun ti. E, mos... Men. Po, më fli aty fli. Si kalama, bën si të një Ora, Tomo! Këtu. Ha? Qa tha? Hape për derë, mos na më gjë. Ai? Sa xheloze që je Kesi, je shumë e bezdisur, shumë. Jo, je xheloze e madhe, xhelozia jote femërore është e te, kalon, kalon limitet. Edhe të shfaqesh kundrejt dikujt që s'të di gjë. Fli gjumë, fli. Do fle unë, më dëgjofshi zërin po plaç. A tha po vjen ai sen o Kesi a çfarë është po? Nuk e di. Edhe në qoftë se është kjo që për shembull duhet të bëjmë ne një darkë, na vjen ne, nuk ju vjen atyre dhe Big Mamës nuk lejohet që ta tregoj këtë gjë, në qoftë se është e vërtetë. Jo, ajo s'tregoi asgjë, hodhëm hipoteza neve. Jo, ajo tha që do ha darkë me Albën, prandaj jam bërë kështu. Se ne e pyetëm pse je bërë kaq e bukur. Mua më hahet bukë. Dhe qik bukë me djathë. Mm. Që s'merr qik bukë me djathë. Dhe gosh, dhe gosh. Profesor. Pse shpërthehet me grosh? E zoti madh, ja. Digjet. E zoti madh, ja. Kuku. Ore ça më ka rënë hise mu, po nuk e di. O, sot. Shpërthe, thot. Pu, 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 pu. Nuk mendoj që po flisja me ty, Andrea. Po që ke këtë lloj gjuhe shpërthe sot, thot. Po fliste, po fliste me sho, po flisje me shoqen Andrea. Normale, ku flet me shoqen, flet me mua. Që kishe këtë shpërthe sonte, thot. Pu, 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 pu. Nuk di ça thot i shkreti se është qepur goja, ka kënë maca gjuhën. Edhe unë ashtu mendoj. I thyre gjithë rregulla, Andrea. Kush ke shpërthe pa lidhje. Rita, shpërthe pra bëhe bukur me grosh. Nuk bëhesh. Po ç'bukur tash si do të bësh qinçin me lojra fjalësh. Po iko bëj me ata që me bëj me yllin ti me Albën. E, e. Ata s'kuptojnë. Shpërthe thot bëhesh e bukur duke ngrënë fasule. Bëhesh e bukur, të zbukurohet lëkura. E kishe në kuptimin pirth sonte. Jo fare. Pi kandere. Ti e nxore Le nam. Shpërthe sonte. Ti e nxore nga goja. S'ke guxim të mbash fjalët e tua. Unë keq, unë thashë atë që thashë. O fol, e mba o rri e mos fol. Flas unë versionin tat. Unë them fjalët e mia. Po. Edhe qëndroj pas. O Andrea. Hë. Flej. Flej e mos u çosh. Ti Nuri mos i thua ju flej se... Po pra po se ka, ka dal kushuri 3, 4, 5 me burrë O flej se do të flej edhe unë se jam smut more. Po, Kush ta? këtu Pse me këtu flej, a nuk janë ka fik lidhje. dritat, a janë fik dritat, a janë fik dritat o Nur, si janë fik, qa po flet kot tani? Fol pra fol. Ose rri mos fol fare, se mirë kur flet je shumë e mirë, shumë e bukur pa fol hiç, kur veç kur flet në gjumë. Flej gjumë aty e kaj. Unë s'du me flet. S'du pra me fjet. O, Lali. A duket e denjë ty se ha fasule ti të shpërthesh sonte. Qa do shpërthesh sonte ti? Me kur ha fasule. Fol më, qa do shpërthesh sonte moj? Pse bëni kaq fyçka në mend, e mos kuptoni qa thot ai. S'më tha mu. S'kam qef. Ik tutje. Je bleme, je korruptume. Nuk është se shpëton. Jo, mos më prek tani me ma shumë me më zbut nerva, të lutem. Pa ma men mrëm atë Se je me nerva me që mu. thea, më rregullohet tapeti. Edhe thot ti O, flej. po thot. te më zgat Ma betë të gjumë. Të rregullohet, mos mos jetë e zhubrosur. Mos të jap vëmendje? Bravo. Edhe unë, edhe dhe e kuptoj babin tënd. Sa, sa... Po do lozi dhe ai më se ka s'ka këtu na shkreti më kanë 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 dhe të shtëpi kot. Sepse a s'është diçka që të Ku ka shqetëson për ai s'ka guxim të kthehet asnjëri. E po thuja si mos më thuj Dje ti e vazhdove Qa prapë. ti tha, bë mos po fol me mua. Me vetëdije. Po pra, po Po ta tani shpjegoj që ti mos të marrësh për tërs. është normale të ketë qime se jemi dy femra Patjetër këtu. që po, ma. E. Ndërsa Patjetër që tapeti po. është diçka që është nuk ë, Jam është shumë- i rregull. Jam shumë dakord. Tani ç'a të them unë ty tani? Pasi gjë, s'ke pse e merr për tërs. si kapet. Po se marr për ters, po mënyra se si e thua. Qa bëhet shumë plaka. A do të vë një aspekt të të ndaj kësaj? Gard. Po, më lë. Shumë mirë. Thuaj, pse s'flet ti o vlla? Mirë thot Andrea me Anduelin, s'ke rri flej gjumë. Po s'flet pra flet cepave. Po tash jo po shime ti më këtej pa ndej. Na vlla vërm gardh aty e s'ke as shime as je në rregull. Po këtu do ketë qime të ky garde? Tani te gardhje, nuk e di, unë ja një qime këtu te gardhje, fusim mes gardhit e E jemi ka në për lojë, e rregull. ka për lojë, se kështu do thotë e ka për lojë. Thotë. Po pa lidhje tani qime këtej qime andej. Hajde zemra flik tuja, futu këtu në mes. Futu këtu. Po në mes. jo vlla tani e unë këtu, këto janë kushtet, flem këtu katër veta me i vën. Qime do këtë se mua më bien flokja. Ja. Qa Po të kush bëjmë? ka probleme, s'ka problem, se e dim. Qa problemi ka? Tani qa të bëjmë? E ka me Po vete, të kishte lere. këto komplekse, basta mos futesh e këtu se e dihet që do ketë dhe qime edhe njerëz rreth e rrotull që nuk i ke qef. Po zemra, po t'i binin Albës ose Yllit s'do thoshte gjë ai, po he. Po se ça pati me mua tani, unë tani nuk është se po të vërsulem ty që po mbroj Anduelin dhe Andrean, unë po them realitetin edhe kushdo të ishte, jo vetëm ti, Big Basta. Unë e di që të vjen inat se dhëmb e vërteta. Edhe di që të vjen inat se Andrea me Anduelin janë më flasin më çik më shumë se ty edhe ti s'i përballon dot. Për kokën time filloi vrullshëm mbrëmë. Fleti gjumë. Po, unë e pashë, e sot s'po flet fare, s'po i ndihet zëri i gojës. Çdo ditë e më shumë vërtetohen fjalët tuaja. Do vërtetohen akoma më shumë. Po. Agai e ka bërë gati kasetën e Prime-it për këtë këtë javë, për atë. Ajt me që flet me Andre. Agai tashi fut në atë, e fut në makinë që t'i dëgjohet zëri, se i ka marrë goja erë, pa fol. Po, basta, basta. Mbule kurruzin, kurri, kurrizin. Po, Agai s'e kupton akoma që... kemi kurriz teme, ti se si të vlora hatë. Agai... Ta shumë plak. Mos e përqaf, me të kap dorën, mos e provoko. Mlo se ftohe se jemi grip, o drejt. Agai, Agai, akoma s'e ka kuptuar që ky kudo që të shkoj nuk flet. Nuk flet më jo. S'e ke kuptuar, vlla, nuk e ke kuptuar. Gomari me rrush. Big Basta. Fillove ti tani ta mbrosh. Si jam të mbroj që nga po basta. Qa ka bo gjoj mua vete tani? Qa keni more me mu? Unë them qa ka bo? Qa kemi me ty? Po pse thua qa ka bo? Era pordhë me këto cigare. Po na, era pordhë. Lutna më së më thuja pordhe. Më të bezdis kjo. Li që është nga kufiri im. Kufiri jote në. Po. Do vësh sondukun tim aty, moj. Se gjyte dorën tim. E gjyta kufirin që të këshu. Të më shofësh. Që shtypet. Po, të më shofësh se të pengon pamje. Po pse është bezhë kjo? Pyet Agajn. Pse s'e ke vënë kufirin e bardhë? Pyet Agajn. Pastaj më thash me gardh. Aha. Aha. O që bëra për duhan më e... Ah. E pim bashkë zemra ime. Hajde zemra e pim bashkë dahonin tuja. Hajde, hajde pim dahonin. Ha? Si? Je lidh. Ti ç'të duhet shif mos lidhet basta. Qa kam punën me basta? Basta më nuk më ngacmon mu, ju ngacmon ju vetë dënë. Ty s'të ngacmon në zemra se do në të nofur. Nuk i vë faj njeri. Që e kupton ti kemi, o Andrea, kemi një muaj këtu, Edhe këta dalin të njohur tani se Basta nuk para flet, e kupton e tani që i vjen goja një herë në dy ditë, kanë dalë të njohur këta. Goja i vjen vetëm po i dhash unë leje, po i dhash unë muhabet. Ndryshe ai fillon me kështu. Me m'dhon leje ti Andrea. Tani të flasim realitetin kur të dha leje Andrea me Anduelin atëherë fole ti. Se s'kishe folur, unë s'ta dija si e kishe zërin. Aga na lëshoni muzikë se.